Pas miratimit të rezolutës për Shqiprinë, raporteri Knut Fleckenstein nisë të hënë në mbrëmje vizitën treditore në Tiranë. Takimet e Fleckenstein me politikën shqiptare përkojnë me fillimin e grevës së Partisë Demokratike në bulevardin Dëshmorët e Kombit, nisjen e reformës në drejtësi, si dhe përgatitjet për zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit. Fleckenstein ka theksuar se nëse ka një zbatim të mirë fillestar të reformës në drejtësi, Brukseli do të procedojë me nisjen e negociatave mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Krahas politikanëve, Fleckenstein do takojë avokatin e popullit, student dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Sipas raporterit Fleckenstein, takimi i radhës i shtyrë i Komitetit Ndërparlamentar me Shqipërinë do të jetë në shtator, pasi nuk mund të mbahet ky takim përpara zgjedhjeve parlamentare të 18 qershorit.